masive e migrantëve për protestën, por ju ke ata kanë në Shqipëri, vlezrit, motrat, familjarët, duhet t'jenë ata në protest me shtatë korrik kundër këtij regjimi që kërkon të mohoj të drejtat më elementare fëmijëve të tyre. Sot nga kjo platformë u drejtohem mësuesve të Shqipërisë, nxënësve, studentëve, pedagogëve, mjekëve, infermierëve, të ngrihen, të bashkohen me ne me shtatë korrik, sepse rënimi i sistemit shëndetësor dhe arsimor është një nga veprat më të papërgjegjshme të këtij regjimi. Sistemi i shëndetësisë është në ditën më të rëndë që nga vitet 60 gjerë sot. Arsimi gjithashtu po shpërbëhet. Fondet janë qesharake për këto dy sisteme. Vetëm protesta e datës 7 korrik do të ishte përgjigja më e merituar ndaj këtij regjimi kleptokrat. Një thirrje të veçantë kam për të përndjekurit politik. Sot në Shqipëri është vendosur monizmi i plot. Pasardhësi i bllokmenëve hoxhist kontrollon sot çdo pushtet në këtë vend. Një lloj si ecit e tij para vitit 91. Koha është të ngrihemi me të gjithë fuqitë tona të përmbysim regjimin monist që u restaurua pas zgjedhjes presidentit të Republikës në këtë vend. Por një thirrje të veçantë kam për pronarët, për të cilët unë bëj një autokritik për disa qëndrime jo të drejta të Partisë Demokratike në fillimet e saj. Por u bëj thirrje të bashkohen me ne, se pronat e tyre sot janë më të kërcënuara se kur në historinë e këtij vendi. Vetëm 4 ditë më parë, kreu i kadastrës, kreu i hajdutrisë së pronave, Artan Lame, do të deklaronte se nga 2300 regjistra të pronave, 2050 janë të manipuluar dhe vetëm 250 janë të paprekur. Ky hajdut, që s'ka kufi, do të deklaronte se 10 mijëra faqe mungojnë në këto regjistra e ngrisur, janë shtuar, janë të bardha, janë manipuluar, dhe do kulmonte deklaratën e tij se tapit tani prodhohen në rrugën e Kavajës nga bandat. Qytetarë dhe qytetarë që keni prona, në qoftë se Partia Demokratike nuk përmbushi dot plotësisht detyrimet ndaj jush, një gjë ju siguroj, se vitin 2007 u digitalizua çdo dokument që ekzistonte pronësie në Shqipëri. Dhe ata që kanë vu dorë nga këta që janë këtu mrapa, se këta janë kryesorët, këta dhe varësit e tyre, a i tjetë së shtu se ka marrë gjysmën e bregut, me radhë, do të diktohen një ditë dhe do shkojnë atje ku e kanë vendin. Së fundi, unë u bëj thirrje shqiptarëve të bashkohen në protest kundër Ballkanit të hapur, këti renditje, këti kësaj renditje të Shqipërisë në anën e zezë të historisë, shndrimit të Tiranës në Beogradin e vogël. Shqiptarë duhet kenë në dorë fatin e tyre dhe jo Beograd të përcaktoj të ardhmen e shqiptarëve. Denoj me ashpërsinë më të madhe qëndrimin e Tiranës ndaj samitit të Brukselit. A i shkoj atje si hokatar, shkoj si njeri pa kredibilitet, shkoj si një vasali Vučićit dhe që të gjithë e pan me këtë sy, bëj thirrje samitit të hap negociatat për Shqiprin dhe të ndaj atë nga Bulgaria. Jam i binur se çiftimi... Baroj koha, Zoti Berisha, keni kaluar dhe 28 sekonda. Jam i binur se çiftimi dhe
Fjala për Zotin Taulant Balla, 10 minuta.